A kupton, do me thënë, ti i thash këtyre dje. E kupton, i thash me vërtet lumi që thoni ju i thash këtyre brënda. Lumi i thash, oj, eliminoj më të fortin e shpis, më thonjë, zë. Më thori jash kontrolës. Më thonin që qa vlerë ka. A i lumi që unë në vlerësoni, se unë nuk të në vlerësoj, mërë. Unë të edhe kunja. Po se unë nuk në vlerësoj, asë atë që është më i urti. Sepse nga i mund të dalin a i gjë që mund s'ta presë. Edhe këta që mbahen mund t'jen jashtë. Ti mund t'jen është jashtë edhe buci. Në kuptimi unë që asë mendoj. Bërët këtë situatës? Jo, jo, zemra, unë qa nuk mendoj, unë nuk t'i në vlerësoj. Hama asë për t'vlerësu, nuk t'vlerësoj. Po, po, asa e së mbinë. Edhe unë jam i njerë që gjithmonë s'kum kam vytë lafdatë, po, pra, më bëjnë kritika. Po, pra, po në kuptimin lumi. Ja, pra, lumi, thash, në dorë jashtë lojë ganin. Më thoni mu këtë lumin, jo, thash. Më thoni, qa mund të flasim ne për lumin tani, thash. Këtyre. Ja, pra, në dorë jashtë kontroli, një gjë që ganin, në dzirët e gjdo njëri jashtë kontroli, arritit të nëzirët e lumi, flak fare, kë.